Shikues në rori, u përshëndezë, unë jemi së bashku me disa lajme të cilat lidhen me aktualitetin në Kosovë edhe në Serbi. Kandidati për kryeministër në qeverinë e rish do të krijohet në Serbi, Miloš Vučević, ka thënë se vendimi pozitiv i asamblesë parlamentare të Këshillit të Evropës për antarësimin e Kosovës në atë organizatë është një gosh tjetër pranë arkivolën e së drejtës publike ndërkombëtare dhe gjithashtu ka theksuar se Serbia është në të njëjtin vend ku historikisht ka qenë gjithmonë. Serbia dje dhe sot, besoj dhe nesër, mund të shikoj këdo në sy, sepse nuk i shkakton dëm dhe as dhimbje as kujt. E mbi të gjitha nuk cënon parimet bazë të së drejtës ndërkombëtare, apo rregullat dhe parimet bazë. Ajo që pam në Strasburg është vazhdimësia e një festivali hipokrizie dhe një tjetër gozhd në arkivolin e ligjit ndërkombëtar, si dhe të gjitha standardeve që duhet zbatojnë. Kështu ka deklaruar Vučević duke shtuar se nuk bëhet fjalë vetëm për votim në Asamblen Parlamentare të Këshillit të Europës. Është edhe më keq kur dëgjon justifikimet e tyre. Sa mirë është kur mbën një pjesë të territorit të një vendi. Nuk ka rëndësi nëse kryet sot terror mbi popullin e atij vendi. Rregullat dhe parimet e vendosura nga Këshilli i Europës nuk po plotësohen. Kosova nuk po respekton marrëveshjet e arritura. Kan kaluar më shumë se 4000 ditë nga premtimi për krimin e asociacionit, por kjo nuk ka rëndësi për perëndimin, theksoi ish-ministri serb i mbrojtjes. Por ai gjithashtu ka potencuar se nuk është fjala për perceptim serb të Kosovës, cilën ne e perceptojmë si pjesë përbërëse të patjetërsueshme të vendit ton, djep të shpirtërorës dhe identitetit ton, por edhe fakti se ka shkelur ato që kanë vendosur vetë sepse dikush i ka këshilluar me telefon apo me email. Kja është quajtura Kosovë dhe Shqiptarët duhet të kenë një shansë të ri dhe të shpërblenë. Ata ndoshta duhet të shpërblenë për arestimin e shumë serbëve. Askujt nuk e intereson, serbët nuk i konsiderojnë fare se janë viktima dhe nuk ka asnjë ligj ndërkombëtar apo publik që i mbron, deklaroi Vučević. Por si pas ti, Serbia do të luftojë me argumente, me fakte, me ligj, me moral dhe me vetbesim. Nëse ne nuk besojmë në veten ton, nuk do të na besojnë dhe të tjerët. Për sa i përket fazës finale të procesit të antarësimit të Kosovës, nuk ka shumë vend për manovrim, por nuk ka as dorëzim. Ne do të luftojmë kundër të gjithë atyre që shkelin të drejtën ndërkombëtare publike dhe shkelin normat themelore morale, potencoi kandidati për kryeministër në qeverinë e re serbe.